Mesazh që ja drejtojnë vllav të ushtar, obavezno ka do lazë shto nesë otu da jetë në shqiptar s'ki dhasë. Vetëm edhe dishka të të them. Gjithsesi, kur të këthesh për andej, ma të nasjelesh një kufom shqiptare. Që t'ja daga obesi guma në gushi, në gushu. Bring his head or without a head. Që t'ja presë gushën në qafë.